Ministri i jashtëm Ditmir Bushati tha nga Shkodra se e thirrjet e Bashës për Destabilitet janë thirrje për të bllokuar reformën në drejtësi dhe se këto thirrje nuk e nderojnë kryetarin e demokratëve. Shqipëria është një vend antar i NATO-s, vend kandidat për Bashkimin Evropian. Shqiptarët besoj se kanë nevojë të dëgjojnë nga politikanët në lidhje me projektet që secila prej forcave tona politike ka. Thirrjet për kaos jo vetëm nuk nderojnë askënd, përfshi edhe kryetarin e Partisë Demokratike, për më tepër që edhe nuk i shkojnë atij, por janë jashtë realitetit cilit ne jetojmë. Ndërkohë ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi nga Fieri ka bërë thirrje opozitës të kthehet në parlament që të miratojë vetingun. Reforma në drejtësi është shumë e nevojshme, tha Klosi. Problemi i bllokimit të procesit votingut është arsyeja vërtet e çadrës së opozitës. Duhet zhbllokohet procesi vetingut. Shefi i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati këto komente i bëri pas takimit me strukturat e forumit rinor eurosocialistë në Shkodër, ndërsa ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi ishte në Fier për nënshkrimin e marrëveshjes mes institucionit që ai përfaqëson me 6 bashkitë të qarkut Fier për transferimin e kompetencave të shërbimit social tek njësitë vendore.